A, ambasadori Shoba në vendin tonë, Yuri Kim, ka zbarkuar në zyrën e LSI-s për të takuar kryetaren Monika Kryemadhi. Ky është takimi i parë i cili vjen në kuadër të prezantimeve që ambasadori Shoba ka zhvilluar me krerët e lartë të partive politike dhe figurave të drejtësisë. Yuri Kim ka shkuar në zyrën e kryetares së LSI Monika Kryemadhi. Kjo është në vazhdim të takimeve prezantuese të ambasadores Arete Shoba, e cila prej disa ditësh ka marrë detyrën dhe ka takuar figura të politikës apo dhe institucioneve shqiptare si Ramon Metën Bashën, disa ministra apo prokurorin e përgjithshëm Olsian Çelën, si dhe kreun e KLP Gent Ibrahimin. Ky mëngjes në Tiranë ka filluar me takime teksa Rama priti kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, ndërsa Meta ka shkuar në delegacionin e Komisionit të Venecias për paketën antishpifje. Kujtojmë se Meta ktheu në kuvent për rishikim këtë paketë. Takimi me kryetaren e LSI-s vjen më njëherë pasi Kryemadhi përfundoi një vizitë zyrtare në Shoba.